Plagosja e dy punëtorëve pas rënies së ashensorit në Kruj arrestohet tekniku i firmës së ndërtimit. Nga rënia e ashensorit ditën e dieshme në një pallat ndërtimi janë plagosur dy persona. Ditën e sotme është arrestuar drejtuesi teknik i firmës së ndërtimit. Gjatë rënies së ashensorit janë plagosur shtetasit me iniciale AB, 52 vjeç dhe një shtetas turk me iniciale ZS, 50 vjeç. Policia bën mediese në pranga ka rënë 48 vjeçari me iniciale MB. Njoftimi policisë, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Kruj arrestuan shtetasin MB 48 vjeç banues në Tale, Lezhë, drejtues teknik i një firme ndërtimi. Ditën e dieshme në lagjen Zimzaneli Kruj në një pallat që ndërtohet nga një firme drejtues teknik shtetasin me inicialet MB. Gjatë procesit të punës për montimin e ashensorit është këpullur platforma e ashensorit e përpasoja ndëmtuar shtetasit AB 52 vjeç dhe shtetasi turk ZS 50 vjeç. Dy të dëmtuarit ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve.